Tam edhe... vërtetën ne i kemi ato vështërsitë tona. Disa nga vështërsitë tash kjo kohë pandemisë ka vështërsuar ardhjën e disa ambulistëve të reja për shkak të vështërsive tani që kemi me i kompletu dokumentacionin dhe të pasaportën për shkak të vështërsisë të udhëtimit, siç është Kristina Ukaj nga Zvicra, e cila është dashur tani me të jetë e paisur me pasaportën e Kosovës, por pandemia ka ndërprer procedurën dhe nuk e di, do të thotë kemi edhe dy probleme tjera. Kapitenja dhe udhëheqësja e reprezentacionit të Kosovës gjatë këtij viti ka pas, Leonora Demaj ka pas një lëndim të rënd, por është operuar dhe është në fazën e rikuperimit dhe ne shpresojmë që ajo sigurisht që do të jetë me përfaqësuesin, por ne shpresojmë që deri në kohën e kur do të mbahet turneu të arrijë të mbri formën e mirë dhe të ndihmojë Kosovën. Por për momentin ne nuk e dimë se sa do të jetë e gatshme dhe sa do të arritë të ndihmojë deri në atë kohë përfaqësuesin ton dhe natyrisht e mirëjeta bityqen janë futbollistët që luajnë ligën e Zvicrës, në ligën e Slovenisë, e cila duhet të presë edhe pak kohë për të fituar të drejtën me u paraqit me Kosovën, nga se është paraqitur në lojra mesatare me reprezentacionin e Slovenisë dhe tani ka lënë reprezentacionin e Slovenisë për të ndihmuar Kosovën dhe duhet edhe disa sipas rregullat e Federatës Evropiane të Futbollit dhe një kohë deri në vitin 2021 të jetë pjesë e Kosovës.